Aksi ishte shënjestra e radhës e antikorrupsionit të rithemelimit. Zëdhënës i agent Evangeli akuzoi Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit se nga qendra e përpunimit dhe mbrojtjes së të dhënave të shqiptarve, Aksi është kthyer në një fabrikë të vjedhjeve dhe abuzimeve kolosale. 1.340 transakcione për kontratat klasifikuara nga viti 2016 në vijim, në vlerën totale 76.6 milion euro. Janë përdorur kontratat klasifikuara me kontraktor të cilët objektin e veprimtarisë biznesit të tyre e kanë hartim projektesh apo sigurime dëmesh, sigurime ndërtesash e tjerë, duke denaturuar kështu përdorimin e kontratave të klasifikuara për shkak të rrethanave të cilat përbëjnë sekret shtetror. Vangeli madje foli dhe me emra kur përmendi përfituesit e tenderave të Akshit, që sipas saj janë të afërm të politikanëve. Kontraktuesit që kanë përfituar këto miliona euro publike janë një grusht emrash, gjithnjë të përsëritur si Advance Business Solution, kompania me pronar Geron Meçe, ish ortak me Baxhanakun Edi Ramës në një kompani tjetër. Intek Plus SHPK Ilir Beqes, kaluar te ortaku dhe Datalog SHPK e këtij fundit. Alfa Services SHPK, kompania gjaxhaj të Blendit Çuçit, Fatos Çuçi. Albanian Satellite Communications, apo Alisa Albania e Dulagve. Si pas Vangelit, miliona euro të grabitura në përmjet tenderave të Akshit përdoren për të vjedhur më pas zgjedhjet për Partinë Socialiste.